Kështu zhvillohet ora e mësimit në këtë klas. Por kjo hapësirë është e vetmja e zhurmshme në shkollën Hasan Prishtina në Tërpes të Malishevës. Mësuesi Recep Krasniqi ka vendosur që të mbajë mësim dhe të mos i kthejnë nxënësit e klasës së parë mbrapa. Sipas tij, ata e kanë vendin në shkollë. Kam dole hoptas ku në kësoj greve, ju vetëm kësi hiri, po dhe greva tjera asë një herdemi, ta si këmë për krau. Se unë e du me punu për hirë në zanzve. Se kërë pyte në zanzë, e unë zanzë, kërë nevoj për mësim, për më mordije, shkrim, lezim, se dhe më në zanzë në klosës e parë, në që usë në thamë shkërë në shtepje, këti do të mbjetën kujtijës gjatë të njëtës e vetë. Të lumtur që gjandë në shkollë, shprehen edhe fëmijët. Unë jam zëpëshëm që ka fillu klosa parë. Më mësu abetarët e gjuhë shqipe. Mu më qenë ma shumë të më mësu shkrujnat në abetare, numrat, në matematikë. Mirë po, ata mësimin u deshta linën më herët, për shkak se mësuesi atyre e anglishtës ishte në grevë, e bashkë me të edhe i gjithë stafi tjetër i kësaj shkolle. Edhe në gjimnazin Hamdi Berisha, gjendja është e njëjtë, stafi mësimor gjendet në shkollë, por vetëm për grevë e jo për mësim. Dhe ta dinë të gjithë se ne punojmë, nuk është në pytje paraja aja që na putë në grevë, po është në pytje një tretman, një drejt, dinitëz, që është në takën neve si personel arsimor. Ata ka një adres se kush mbon përgjegjësi për situatën e krijuar. Deri me tani mund të them se bashkëpunimi i zbashkut mes qeverisë nuk ka qenë në nivelin e duhur. Ne si zbashkë jemi të njohur me kërkesat tona, ne edhe në qeveri tjera kemi bën protesta, kemi bën greva, mirë po qeveri tjera të gjitha na janë përgjigjur me disa format dhe mundësit të ata çfarë kanë pas dhe kemi hasë në mirë kuptim, kurse me këtë qeveri nuk ka dialog. Rreth 1400 nxënës të shkollës Hamdi Berisha në Malishev nuk po e vazhdojnë mësimin për shkak të grevës.